Mirë, shumë faleminderit që na mirë pita. Ne jemi në shtëpi, kështu që na bëu. Më vjen ishte edhe kryetari i Raveçit, ai që na do të kemi në shtëpi. Kryetarët falë një moment të veçantë në Kosovë për luftën dhe përpjekjen që keni bërë. Isha i me folin që kreha. Ma vetin e shpisë. Një zë, ngrem një ta tema dhe ndjekim që një të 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 nuk e bëjmë për natë tjetë. Po e bëjmë për që e veçantë. Faleminderit. Rita. Të ndodhe? Të ndodhe? Kontakt për shtetë. Faleminderit.